Qartë, zotëria, si asociacioni duket se për Gjermaninë është edhe Chelsea që mund të zgjidhë problemet në veri të Kosovës, por a mendoni se do të ketë dakordsi nga qeveria Kurti dhe që të jetë pika e parë për t'i hapur rrugë zbatimit të marrëveshjes? Jo, unë mendoj që Chelsea problemi është në Beograd. Për të risa, Serbia e konteston në vazhdimësi ekzistencën e Kosovës si shtet i pavarur, sovran dhe demokratik, tu është problemi, nuk është problemi të veriu. Nëse ne do të kemi marrëdhënie normale të njohjes së ndërsjell, atëherë edhe asociacioni nuk ka me qenë problem, sepse duhet të themelohet sipas ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës. Por derisa Serbia e lufton ekzistencën e Kosovës në çfarëdo lloj forme, ne nuk mund të kemi një mekanizëm i të ri, i cili mund të jetë rrezik, sepse mund të na krijohet një republika e re serbe. Si që përshini tashmë edhe me Bosnë e Herzegovinë, që ka pëndon me Republika Srpska dhe me atë presidentin i cili është në listën e zezë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, që madje kërcon hapur edhe ambasador të përfasusin e lartë të Bashkimit Evropian për Bosnë. Problemi është në Beograd, nuk është në veri. Në veri janë bandat, kurse në Beograd është qasja e Vučićit që të njëjtën kohë flirton me Federatën Ruse, bashkëpunon ushtarakisht dhe në aspektet e sigurisë, kurse me Bashkimin Evropian, thith vetëm fondet që janë interes ekonomik dhe financiar, andaj, komunitetin ndërkombëtar duhet ta drejtoj presionin ka presidenti Vučić. Derisa nuk stabilizohet gjendja politike në Serbi, ne do të kemi probleme të tilla në ta. E qartë, zotëri Raci, ne dim tashmë që të gjitha takimet që janë zhvilluar mes Kurtit dhe presidentit serb Aleksandar Vučić kanë qenë një dështim, le të themi, por dua t'ju pyes nëse gjykoni ju që Kurti edhe presidenti serb Vučić po blejnë kohë për proceset e zhvilluara deri tani duke nisur nga përplasjet, por edhe tek mos rezultatet e mundshme të takimeve. Po mendoj që presidenti Vučić ka blejë kohë për shkak të marrëdhënieve historike që ka me Federatën Ruse, dhe ka pritur se mos po përfundon lufta në Ukrainë dhe ai do të mbetet aleat me të dy palët, me Perëndimin dhe me Federatën Ruse. Ktu është problemi, sepse Bashkimi Evropian dhe disa shtete ende po e ledhatojnë Serbinë, sepse po mendojnë që ndoshta një ditë Beogradi do të kthehet ka Perëndimi. Nëse pyetën unë nuk besoj që Serbia do të ndryshojë kursin e saj politike si jashtme dhe të sigurisë, nuk besoj për shkak të lidhjeve të forta që ka historike, kishtare, politike dhe ushtarake me Federatën Ruse, madje kanë edhe lidhje familjare shefat e shtetit sërb. Për shembull, shefi i sigurimit shtetëror Serbisë thuhet që është dhëndër rus. Andaj, lidhjet e tilla janë të thella dhe raportet e tilla nuk mund të ndryshohen ose nuk mund të blihen me miliona financime nga Bashkimi Evropian. E për këtë rast Kosova nuk mund të jetë kurban i Serbis, deri sa aja ndoj ditë mund të rikthehet ka Perëndimi. Kosova e ka rrugën e saj të qarë për të ecur drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian, dhe këtë vit NATO-ja do duhej në mënyrë urgjente të ja hapte rrugën e partneritetit përfaqe, sepse kemi probleme të sigurisë, për faktin e vetëm që Rusia është prezente në masë të madhe në shtetin sërbë.